është përfolur shpesh për një ngjashmërim mes tyre jo më shumë se në pamje sesa në stilin e të prezantuarit. Të dyja janë të ftohta në prezantim, nuk emocionojnë dhe në të shumtën e rasteve shumë besnike të skenarit të tyre. Kiara është një nga personazhet më të përfolura të momentit për rrugtimin e saj në Big Brother, por edhe për historinë e saj me Luizin. Paka shumë të njëjtin rrugtim pati edhe Bora, vetëm se me një ndryshim. U bë një nga personat më të komentuar, duke ndjekur Big Brother nga shtëpia. Por sot shohim që Kiara ka të njëjtët bashkëpunëtor si Bora dhe me sa duket do t'i ketë gjithmonë kudo që flitet vetëm për të. Dhe bashkëpunëtorët e tyre të përbashkët janë Valdrin Sahiti dhe Klevin Halili.